përshëndes të nderuar shikues dhe ju ftoj të na ndiqni në këtë edicion informativ në televizionin e Prizrenit. Shoqata Bereqeti sot dhe nesër duron veshëmbathje për skamnorët për nder të Fitër Bajramit. Aksident në një qendër tregtare në Prizren goditën dy këmbësore. Aksident i rënd trafiku në Prizren lëndohet një shofer. Lit Market, çdo ditë e më afër konsumatorve. Tani me pikën më të re në qytetin e Prizrenit, në lagjën Lakuriq, rruga Zahir Pajaziti, numër 155. Ju mirpresim me ofertat më të mira, shërbime cilësore nga stafi jon me përvojë të jashtëzakonshme, të cilët janë gjithmonë të buzëqeshur dhe të gatshëm për të ndihmuar. Lit Market i vendit tënd. Kingu e mbështjeli edhe një ofertë. Tash e kanë rënë adhuruesit e Crispy Chicken Wrap-it. Dy Crispy Chicken Wraps për 5 euro. Burger King. Shoqata Bëmirëse Bereqeti në Prizren, sot dhe nesër organizon aksion për të dhuruar dhe shëmbathje për familjet nevojtare me rastin e Fitër Bajramit. Shoqata Bëmirëse Bereqeti, e cila funksionon në kuadër të Këshillit Bashkisë Islame, duke filluar që nga sot, ka nisur aksionin për të dhuruar veshmbathje për të gjitha familjet në nevojë të komunës së Prizrenit. Ky aktivitet realizohet përndër të festës së Fitër Bajramit, pasi kemi siguruar veshmbathje në numër të konsiderueshëm, ka njoftuar koordinatori i shoqatës Kurtish Hoxhaj. Po, shoqata Bereqeti Dega në Prizren për nder të festës së Fitër Bajramit, kemi shpall aksion dy ditor, sot dhe nesër, ku gjithë ato familje të cilat nuk kanë mundësi që të furnizohen me veshmbathje për vetë dhe antarët e familjes për këtë festë Bajramit, atëherë kanë mundësi që këtu në shoqatën tonë me marrë rroba si mbas nevojave dhe kërkesave të atyne, duke u falendëruar njerëzve të vullnetit mirë të cilët vazhdimisht po sjellin rroba, kryesisht gjithë janë të reja. Dhe neve për hirë të kësaj fese kemi vendosur që ftesa me qenë publike dhe njerëzit do thotë që e ndin vetën që nuk munden me siguru rroba për fëmijët për vete, atëherë munden marrë dhe me marrë tu në shoqatën Bereqeti, e cila gjatë këtyre dy ditëve ka dyert e hapura për gjithë ata të cilët janë të nevojshëm. Koordinatori Hoxhaj ka bërë të ditur se përmes këtij aktiviteti synojnë që mbi 200 familje të furnizojnë me veshmbathje të nevojshme për secilin prej tyre. Çdo kush ka nevojë dhe nuk mundet me siguru një rrobë për vete, për një antar të familjes, për këtë fest, atëherë neve dyrt i kemi të hapura, pasi që numri i veshmbathjeve të cilat të neve do thotë sjellin bizneset, është i kënaqshëm, është i madh dhe kemi do thotë përgjithë. Dhe neve shpresojmë që ndoshta gjatë këtyre dy ditve deri mbi 200-300 familje me i furnizu me veshmbathje të reja. A gjithashtu ka njoftuar se në prag të ditëve të festës së Bajramit janë duke u angazhuar që në të gjitha familjet skamnore të bëjnë furnizimin me pak ushqimore. Përndryshe, muaji i Ramazanit për shoqatën Bereqeti ishte i mbushur me aktivitete dhe pothuajse të gjitha të realizuara në shërbim të familjeve në nevojë. Me rastin e shënimit ditës botërore të artit, organizata The Art, me mbështetje të qendrës rajonale për trashëgimi kulturore në Prizren, të shtunën në ambient të Muzeut Arkeologjik të Prizrenit, ka organizuar ekspozit kolektive me artistë të trevave shqiptare. Me mbështetjen e qendrës rajonale për trashëgimi kulturore këtu në Prizren, e cila është në kuadrin e Ministrisë për Kulturën dhe Sport, e kemi bërë këtë bashkëpunim dhe me mbështetjen e tyre, domethënë sot e realizojmë një ekspozitë ku arti paraqitet në forma dhe në teknika të ndryshme. Në këtë ekspozitë marrin pjesë artistë të vendeve të ndryshme të Kosovës, gjithashtu kemi edhe mysafir kolektan nga Maqedonia e Veriut. Në organizatën tonë kemi hap veç këndin e vullnetarve, ku artistët e rinj, mirë po jo veç edhe nga fusha artit, mund të jenë edhe nga fusha të ndryshme, mund të vinë të punojnë si vullnetar në organizatën tonë, gjithashtu të participojnë edhe në gjitha organizimet, trajnimet, aktivitetet të cilat i zhvillojnë. Kështu që organizata jonë, një ndër pikat kryesore ka fuqizimin e rinjisë,
Prandaj edhe gjithmonë kemi pas të kyçur rini në organizatën tonë. Një aksident ka ndovur dje në një qendër tregtare në Prizren, ku janë goditur dy këmsore. Lajmi për media e ka konfirmuar zëdhënësi policisë e Kosovës, Shaqir Bytyqi, i cili tha se në aksident janë përfshir dy automjete, por gjithashtu janë goditur edhe dy këmbësore. Si pas Bytyqit, njëra nga këmbësorët ka pësuar fraktur në këmp, ndërsa tjetra ka pësuar lëndime të leta. Një aksident me lëndime të rënda ka ndodhur në rrugën Tirana ditën e djeshme në Prizren. Sipas njoftimit të policisë, drejtuesi një veture fillimisht ka goditur një veturë tjetër më pas dy këmbësore. Njëra prej viktimave po vazhdon të trajtohet në spitalin rajonal të Prizrenit si pasojë lëndimeve të marra. Raportohet se një veturë me targa vendore me drejtues ka goditur një veturë me targa vendore, pastaj dy këmbësore, viktima femra të cilat kanë pësuar lëndime trupore. Si pasojë lëndimeve, njëra nga viktimat pas trajtimit mjekësor lirohet për në shtëpi, ndërsa tjetra vazhdon trajtimin mjekësor në spitalin e Prizrenit, thuhet në njoftimin e policisë së Kosovës. Në një aksident tjetër me të lënduar në Prizren, po ashtu ka ndovur ditën e djeshme në afërsi të autostradës. Një aksident i rënd trafiku ka ndodhur edhe pas ditën e djeshme në Prizren. Aksidenti mes një veture Golf dhe një pikapi Volkswagen ndodhi saksisht në dalje të autostradës në veri të Prizrenit. Mediat mësojnë se aksidenti është shoqëruar me dëmë të mëdha materiale, ku vetura Golf është shtypur pothuajse e gjitha, teksa pikapi ka përfunduar i përplasur me anësorët të rrugës. Burimet e mediave nga vendi i ngjarjes bënë të ditur se njëri nga shoferët është lënduar, teksa është njoftuar edhe policia dhe njësitë të emergjencës. Në vazhdim të këtij edicion informativ të nderuar shikues, ju përcjell të tjera informacione të ditës së sotme. Presidenti i Republikës së Kosovës, Vjosa Osmani, ka pritur sot në takim kryeministrin e detyrë të Malit të Zi, Dritan Abazovic. Në njoftimin për media, thuhet se marrëdhëniet ndërmjet të dy shteteve janë vlerësuar të shkëlqyeshme, teksa të dy bashkëbiseduesit shprehen gatishmërinë për thellimin e tyre. Në këtë kontekst, presidenti Osmani ka përshëndetur marrëveshjen për shërbim ajrore të Kosovës dhe Malit të Zi, të nënshkruar të premten. Prezidenti Osmani ka theksuar se Kosova me Malin e Zi ndajnë pikpamjet e njëjta mbi rëndësinë e integrimit të euroatlantik të shteteve të rajonit si garancë për paqe e prosperitet në rajon. Kryetari i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Haradinaj, ka mbulur se zgjedhjet në veri që pritet të mban me 23 prill duhet të shtyhen. Sipas tij, ky skenar është në dobi të Kosovës në të kundërtën mbajtja atyre, siç thot Haradinaj, është humbje për vendin. Ai thot se me mbajtjen eventuale rrezikohet edhe më tepër që policët që operojnë në veri, ndërsa ish kryeministri i Kosovës mes tjera thot për Kosova Press se duhet të tregohet me mençuri dhe që proceset që i bën dëm Kosovës të ndalen me kohë. Ministri i Drejtësisë Albulena Haxhiu ka takuar dy homologët e saj shqiptar nga Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut. Takimi mes tre ministrave është zhvilluar në Vlorë, ndërsa ministri Haxhiu ka publikuar disa fotografi nga takimi. Vlora na bashkon me dy homologët e mi shqiptar nga Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut, Ulsimania dhe Krenar Loga, ka shkruar ministria sipër fotografive. Takimi mes tre ministrave nuk ishte paralajmëruar dhe nuk dihet se cilat kanë qenë temat e diskutimit. Shoqata Bereqeti sot dhe nesër duron veshëmbathje për skamnorët për nder të Fitër Bajramit. Aksident në një qendër tregtare në Prizren goditën dy këmbësore. Aksident i rënd trafiku në Prizren lëndohet një shofer. Ishte gjithçka e përgatitur edhe për këtë edicion të lajmeve. Unë ju falenderoj që na ndoqët deri në takimin tonë të radhës. Mirëmbrëmje.